vetë mja famër në një ndeshje, është me të vërtet një privilegj shumë i madhe dhe një ndjenjë shumë e mirë. Qenë ka me të leme, jo me të bleme, se po të ishte e lejtë do të abënin më shumë femra. Unë si fëmija kam dashë gjithmonë futbolin, asë njërë s'kam luajtur ashtu si femra tjera me kukulla apo diçka. Në futbol ku si zakonisht e quajnë futbol edhe mendojnë që futbolli është vesh për meshkuj, një famnyre e thirin ashtu futbolit. Ne jemi vajzat që kemi dojnë nga lufta, kemi përjetu gjana më të fështira se sa komente cilat ekzistojnë në përjetet sociale, kështu që të lëndojnë edhe të kushtën një famnyre se... Si garderobe kemi përdorë veturën, ka pas raste të tila, ka pas raste edhe që në ligën e tretë në atë ko kanë qenë edhe disa vajzat tjera që njëra tjetërës ja kemi mbajt jaknën apo trenerkën që të ndrohemi si për apo diçka. Kemi një futbolist të klubit serb që vazhdimisht i ka pëlqy fotografit në Instagram. Nose ka thonë lume loqka. A je martume se në vend kisha martume?